Shikues të nderuar, mirë se po takohemi në një tjetër epizod të emisionit Dosje Historike. Kulla që gjendet prapa meje i takon njërës prej familjeve më të mëdha të kombit shqiptar. Bëhet fjalë për familjen Vokshi, shumë gjenerata të së cilës u arrestuan, burgosën dhe vdiqen duke mbrojtur idealet e tyre. Ky epizod do t'i kushtohet njërit prej antarëve të kësaj familje, Sulejman Ag Vokshin. Do të mësojmë më shumë për jetën dhe veprën e njeriut i cili ka dhe titullin Heroi i Popullit. Në nëntor të vitit 1839, Sultan Abdulmejiti shpalli një dekret perandorak për reforma të reja. Për zbatimin e këtij dekreti, u ndërmorën një varg reformash administrative, financiare, ushtarake dhe arsimore që i takojnë periudhës së Tanzimatit. Synimi kryesor i këtyre reformave ishte vendosja e një administrate të centralizuar në të gjitha viset e perandorisë dhe forcimi i ushtrisë osmane. Sipas dekretit, të gjithë shtetasit e perandorisë ishin të barabartë, pavarësisht nga feja komësia. Po ashtu në vitin 1856 u shpall një dekret i ri perandorak. Ndër ligjet më të rëndësishme ishte ligji agror, me të cilin sankcionoi pronësia private mbi tokën dhe garantohej shitblerja e lirë saj. Porta e lartë me këtë reform ndiqte një politikë të centralizimit, të qeverisjes shtetërore, ku me këtë edhe përjetësimin e sundimit otoman mbi Shqipërinë e asaj kohe. Ndarja e re administrative e vitit 1864 në vilajete, si njësi më të vogle sa ato të më parshmet, e theksoi centralizimin e pushtetit osman. Në krye të ndarjeve të vilajeteve, të sanxhakëve, prefekturave, nën prefekturave dhe nahijeve, që ndronin tani nën punës civil të dërguar nga qendra, në shumicën e rasteve turq. Shtimi i tatimeve, ngarkimi i çdo veprimtarie ekonomike me taksa të reja e tjerë, e ngritën në vitet 1850-1870 kostën e jetës në mënyrë shumë të ndjeshme. Pra, në historinë shqiptare ka hyrë si një periudhë e kryengritjeve kundër përpjekjeve nga porta e lartë. Fshatarë të veçuar rëmbenin armët, dilnin maleve dhe përpiqeshin të akmerëshin kundër shtypjes së rënd nga ana e organeve shtetërore. Pikrisht në këtë kohë fillon të del në pa veprimtaria patriotike e njërit prej mbushtetasve shqiptar Sulejman Vokshi. Familja Vokshi, veç se njihej për traditet e shquara patriotike dhe luftarake, antarët e së cilës i dolen zot popullit sa herë që kishte nevojë. Ka qenë shumë organizuar ajo perandori, ka pas disiplinë në rregull, mirë po pushtetin tash kanë ardhur kohëna të reja, edhe sultanët, nuk ka vetëm një sultan, po të gjithë këta sultanët që kanë qenë, kanë dashtë me forcu pushtetin absolut, ashtu si kur që ka qenë në Evropën përëndimore. E përëndaj, këtu kanë fillu konfliktet e para me këtë familje. Edhe masat demo Ag Vokshit, edhe Ali Ag Vokshit, atëherë vjen Sulejman Vokshi me 4 vlazën tjerë që kanë pas, i cili që shënë fëmini është rritë në një ambient tjilë patriotikë, edhe ka pas, ka fillu me u marë me levizin kundër reformave të Tanzimatit, se bashkëpuntorët të ti kanë qenë edhe si Bina Kalia, ka qenë Sokol Rama, baba i imit Sokolit e këta dione, sepse Gjakova është historikisht me shiku, është një qytet heroike, vazhdimisht që ka luftu për komësin shqiptare, mirë po mëritën matë madhe ka pas Nahia Gjakoves, Marsia Gjakoves. Jo vetëm Sulejman Vokshi, por edhe shumë bura, gra, të rinjë dhe fëmi nuk e kursyen kur vetën dhe për rreth 2 shekuj, u ndoqën, u burgosën, u vran, por as njeri nuk u dorzua duke vazhduar amanetin e të parve të tyre. Historia fletë shumë për ta. Kanë merita jërë zakonishtë të mdha. Ne kemi pasë rasin, si shëqate intelektualve të Jakova, me majtë disa të reza për familjen Vokshi, veç e veç edhe për antarët, po saqen, e të tjera.
Në mes tjerë, në ato referate tonë është konstatu se në këte familje kanë lindë djem e vajza që kur në jetën e tyre nuk janë hamend me ndru kohje të qëndrimit të në patriotik ndaj popullit dhe adhët. Pra ne kjo një vlerë e posaqë me flasë për tër familjen. Tash mund të them edhe dishka pak matutje se kanë pasë për krajën këtë familje gjithmonë edhe të fisit vokshit. Duna me thonë këtë se është një vërtet që nuk ka dilema. Pra ne në këtë kuptim kanë arritë me të vërtet me bohemen. Në veçan ti, që Suleiman Vokshi, ka pas rastin me që është i periudave të them matë hershme, gjithësisht matë vonë atasht kësaj kohët tonë, ka pas rastin me u të regu për këta brezna që jemi matëri tash këtë në konave, dhe i ka bo emën vetit. Suleiman Vokshi u lind në Gjakov në kullën e Vokshit, e njohur si shtëpia e madhe, megjithse vinin nga fshati Voksh dhe kishin mbi emrin Lokaj. Por pas largimit nga aty, filluan të identifikoheshin me emrin e fshatit nga i cili kishin ardhur. Një njeri që ka bërë të madh, puna dhe merita është Suleiman Ag Vokshi, i cili qysh heret edhe këtu në Gjakov, ku vjen një qytet të duhur, ku vjen një rrethin të duhur, sepse nëse e vlerësojmë një thanje të një ambasadori, të një konsuli anglez në Selanik, Grandville, kur thot se Gjakova dhe malësorët e Gjakoves me rrethin janë populli më revolucionar në pjesën e popullit shqiptar. Ska do thot se ka ardhë prej një vendi me tradita të fuqishme të familjes, por ka ardhur në një vend ku ka gjetë një fushë veprim, ku ka gjetë një territori jashtëzakonisht për veprim dhe për vazhdimësi të veprimeve të paraardhësve të tij. Arsyet e shpërthimit të kryengritjeve ishin të ndryshme. Ato ndërlidheshin me reformat të cilat po zbatonte Perandoria Osmane. Suleiman Vokshi në këtë kohë ju bashkua në moshë të re lëvizjes së Dervish Ag Carës, një kryengritës shqiptar i njohur. Kjo ishte arsyeja për të cilën u arrestua në Anadol. Suleiman Vokshi është njëri nga personalitetet më të rëndësishme të lëvizjes tonë kombëtare, lëvizjes përfshirë nga sundimi Osman. Ka vepru kryesisht gjatë shekullit 19 dhe ka vepru në një interval kohor shumë të gjatë, dhe me thonë duke qenë në radhët e para edhe të luftetarve, po edhe të organizatorve të lëvizjes për pavarësi, për autonomi dhe për pavarësi të vilajeteve shqiptare. Vendimtarin e ti djetë ka lindë me 1815 në Gjakov, vendimtarin e ti aldetare e ka njësë në bosh tre, dhe me thonë duke kundërshtu reformat e Tanzimatit, pra duke ju bashku kryngritjes Dervish Carës, kundër reformave të Tanzimatit, mëzbatimit reformave të Tanzimatit në Kosovë. Pas shurjes e kësaj kryngritje nga një ekspedite madhe turke u dheshur nga Omer Pash, Latasi, si që qujtë ose Frengu, në mesin e shumë personalitetë të përfshirë dhe Dervish Carën të arrestuar dhe të internuar në Turqi, ishte edhe Suleiman Vokshi. Ai përvendtarin e ti, do me thonë, luftarake dhe kundërshtuese ndaj autoriteteve osmane, ishte arrestu disa herë. Por këto arrestime nuk e kanë stepa ato, nuk e kanë demoralizu dhe ndalu nga angazhimi ti për lëvizin kombëtare, për ma shumë e kanë pjekë kombëtari shumë dhe ajnë vitet e rëndësishme të lidhës shqiptarët Prizrenit në paracitet si njërin nga figurat kryesore, njërin nga 3-4 personalitetet që mërë pjesë në organizimin e lidhës Prizrenit. Më vonë, me 1878, u formua Lidhja Shqiptare e Prizrenit, qëllimi së cilës ishte kundërshtimi i vendimeve të traktatit të Shën Stefanit dhe Kongresit të Berlinit, ku tokat shqiptare coptoheshin rënd. Pikrisht në këtë kohë, sfikatet edhe figura Suleiman Vokshit si një ndër themeluesit e saj. Mas shumë të është dalu në rastin e formimit Lidhës Shqiptare të Prizrenit, me 10 qershor 1878, edhe
ka qenë antar I këshillit drejtues të lidhjes shqiptare të Prizrenit, po jo vetëm si antar I këshillit drejtues, po dhe ka qenë në njënin për tri, se këshillit drejtues ka pas tri komisionin, në tri grupe, njënin për këto një grupeve ka qenë kryetar Suleiman Vokshi, kë ka qenë I grupit financiar, ekonomik, mledhin e tatimeve, përgatitin në fornizimin në ushtris me ushqime, këta dhune për ma vonë. Në Kongresin e Berlinit ishte vendosur që Plava dhe Gucia t'i takonin malit e zi, mirë po antar të lidhjes filluan kundështimet. Për t'i bindur ata që t'i dorëzonin këto treva, Perandoria Osmane dërgoj Mehmet Ali Pasha Magjarin. Me gjitha të, antarët e udhëhequn nga patriotët e vendosur si Suleiman Vokshi e Ahmet Koronica u konfrontuan me marshalin turk dhe nuk dorëzuan Plavën e Gucin. Në mbrojtje të Plavës dhe Gucis, angazhimi dhe lufta që udhëhoqi Suleiman Vokshi soli dhe me thonë atë konfrontimin që është e njohur si lufta e Gjakovës, dhe me thonë kundrejt të dërguarit të sultanit, dhe me thonë për ta shtyp levizin në mbrojtje të Plavës e Gucis, pra për ta shtyp ushtrinë e lidhjes, fjallon është për Mehmet Ali Pasha Magjarin, i cili ishte strehu të një lider, po ashtu i kohës një lider shqiptar, po që ishte me orientime ma pro-sultanike, e kjo është Abdulla Pasha Dreni. Ushtria vullnetare shqiptare e lidhjes e rrëthoj, i rrëthoj, dhe me thonë rezidencën Konaqet, ku e Abdulla Pasha Drenit, ku ndodhej, dhe me thonë oficeri udhëheqësi i ushtrisë turke, Mehmet Ali Pasha Magjarit, cilin pasi u bom, ju dha një mundësi që të largohet dhe të heqë dorën nga lufta kundër ushtrisë së lidhjes, ai nuk pranoi që të dorëzohej, madje edhe Nikoqiri i tij nuk pranoi që ta dorëzoj, ushtria e lidhjes ndërhyni dhe i vrau që të dy dhe shpartalloj këtë rezistencë. Do thotë dhe u mbrojt Plava dhe Gucia që është garanci. Në një kohë të shkurtër, lidhja shqiptare organizoi një ushtri të rregullt, të vogël, por efikase. 27 nëndor, 1878, lidhja e Prizrenit mban një mbledhje dhe e shpall autonomin, shtet autonom, ku Sulejmanit i ndrohet fushëveprimi. Tani nuk është udhëheqësmo i sektorit të financave, po tash është aty për çka kishte lindë. Tash është, nëse mund ta quajmë, ministër i forcave të armatosur, minister i luftës në kuadrët e lidhës shqiptare të Brezovinit. Dhe kënë drim, jep rezultatet e para. Luftë e hatashme, beteja të panë numër ta, duke filluar që nga Frejzaj, Prishtina, Gjakova, Prizreni, Presheva, Sanxhaku, Sjenica, Plava, Gucinja, të gjitha këto ishin beteja të udhëhequra nga Suleiman Vokshi. Dhe është shumë rëndësishme. Që në asë njeni për këty në betejave në fillim, dhe në vitin 1881, nuk e kemi asë një humbje të forcave të lidhës Prizrenit të komanduara nga ana e Suleiman Vokshit. Si antari shtabit ushtarak të lidhjes, Suleiman Vokshi ishte njën nga udhëhecit e luftetarve shqiptar në betejat për mbrojtjen e Plavës e Gucis, që dërgua në shpartalimin e forcave të malit të zi. Forcet e lidhjes, nën komandën e ti, brenda një kohë të shkurtër, e shtrin pushtetin administrative ushtarak të lidhjes në Shkup, Prishtinë, Mitrovicë, Guci, Vushtri, Preshev e tjerë. Dhe natyrisht shqetësimi i autoritetit osmane ishte i madh dhe ata dërguan dërvish Pashën, njërin nga ushtarakët më me nam që ishte, për të ashtu lidhjen. Veprimtaria për të mbrojt, do me thonë, teritorës shqiptare dhe për të mbrojt lidhën e Prizrenit, veprimtaria luftarako zhvillu kryesisht në pjesën e Rrafshit, do me thonë, fillimisht është provu me umbrojt Shkupi, pas rënjes së Shkupit, do me thonë, një betejë tjetër është bënë në rrethinat e Ferizajt, dhe pastaj në rrethinat e Shtimjes dhe Lipjanit, tek Slivova, është bënë një betejë sigurisht shumë e pa barabartë, një betej mes një ushtrie osmane që kishte arme moderne,
dhe një ushtëri, dhe madje kishte edhe artilleri, kishte edhe topa, disa milimetrësh të modern të kohës, kryesisht të prodhimit gjerman, dhe të një ushtëri të pajisur me armatime të thjeshta, dhe me thonë armatime pushkë të tipit, dhe me thonë mauser që mbusheshin me që mbusheshin nga tyta e që kishin veprim shumë të nga dalshëm dhe largësi të hedhjes plumbit shumë të shkurt. Të gjitha këto luftime kryengritje, antarët e lidhjes i zhvilluan me një armatim shumë të dobët. Me gjitha të, nuk dolen keq. E tër friga e përëndrujnës të smane ishte në strategjinë e Sulejman Vukshit, në një strategi cili me një grusht njerëzish, në krahasim me përëndrujnë në smane që kishte batalione, që kishte armatimin më bashkohor, më modern të kohës, dhe po mosta disponon të përëndruja Osmane, artillerin e kohës për të cindën poflitet, keq ishtë nda. Kur s'kish mujt me të përtu e Slivovin, as Timlet, as Grykën e Canaleves, as kur s'kish të mujt me hynjë as në Prizren, as në Gjakov. Po pa mundësia për t'ju kundërvuar, për parsis në armatim, jo numërikisht, sepse betejat nuk i fiton numëri madhe ushtarve. Betejat i fiton guximi i ushtarëve. E derisa në anën e perandrisë Osmane ishte numri i madh. Në anën e lidhës për Zërin ishte guximi dhe vendosmëria. Derisa ai kishte edhe mjete artilerike. Forca shqiptare pjesa më e madhe kishin jatagana thika ose shpata, me ndonjë pushtë shumë primitive të kohës. Por strategjia ishte ajo e cila e vendos dhe e rrit personalitetin e Sulejman Vukshit dhe e bën njenin ndër personalitetet, jo një njeri i pashkulluar, po thëmë të thojsa, por një njeri me një strategji dhe me një akademi të natyres populore, sepse, Amerikanët thojnë, lufta i nxerr generalet, edhe nëse nuk ka general, lufta i nxerr generalet. Lidhja shqiptare Prizrenit thuhet se u shpërnda me 1881. Megjithatë, rezistenca ushtarake ka vazhduar deri me 1885. Kjo rezistencë ushtrisë së lidhjes ka vazhduar deri në vitin 1885, kur edhe është, domethënë kur edhe është kapur rob Sulejman Vukshi. Disa historian tashi mbetet debati hapur kjo, a me të drejt apo pa të drejt, mesin e ty në është edhe profesor Skender Riza, i cili konsideron se lidhja e Prizrenit nuk është shu deri me arrestimin e Sulejman Vukshit. Do me thonë në vitin 1885, sepse ka pas veprime luftarake. Aktiviteti politik i kontrollimit territoreve dhe normalisht që ka pushu me 1881, por që aktiviteti luftarake i forcave të lidhjes ka vazhdu deri në vitin 1885. Dhe mbi qëtë argument, sigurisht që mund thuhet se lidhja Prizrenit ka pas vendimtari ushtarake deri në vitin 1885. Periudha e lidhjes Prizrenit është 1878-1881. Kjo vlen për krejt tokat shqiptare me përjashtim Gjakovës. Në Gjakovë nuk përfundon, periudha lidhjes shqiptare të Prizrenit nuk përfundon me 1881. Përfundon me 1885. Me 23 prill, Dervish Pasha hynë në Prizren. I thirë kreret, disa i shkojnë, Sulejmani me ata grupin e vetë nuk i shkojnë, tërhiqet në Gjakovë. I presin forcat e përëndërisë Osmane. Po, e bajnë një rezistencë, por për balë një armatimi më bashkohor tërhiqen. Nuk ndërpritet lufta, nuk ndërpritet betejat. Sulejmani tani kthehet, atje ka kishte gjenesin. Sepse shumë ma letë është të organizosh një kryengritje në viset malore, se sa në viset në qytet ose në viset fushore. Dhe prej vitit 1881, dhe në vitin 1885, zhvillohet një vargë betejash në regionin ose të Vukshit ose në afërsi të Vukshit. Duke filluar që nga Rastovica, Prejlepi, Dobroshi, Juniki, Dranoci dhe Vukshi në përgjësi. Po, në këto beteja, edhe mendimin e 3.000 malësorve, që ishin të pandashëm nga radhët e Sulejman Vukshit,
Sulejmani i bani ball të gjithë aty në sulme. Disa personalitetet të njohura të historisë sonë kombëtare duhet të kenë pasur bashkëpunim me grupe jo shqiptare. Kjo deri më tani nuk mund të thuhet për Sulejman Vogshin. Në përball këtyre tendencave, kur shtetet ballkanike filluan me manifestu apetite dhe ambicie me pushtu tokat shqiptare, edhe kjo, do në thonë, shkalla e bashkëpunimit filloi me ra mes aleatëve ballkanik. Po për shembull, në kohën e mahershme kemi pas bashkëpunim. Edhe në luftat kundër Tanzimotit ka pas, do në thonë, përpjekje të dervishçarës me bashkëpunu edhe me popuj tjerë. Ka pas përpjekje dhe Ali Pasha e Pelena ka bashkëpunu në ngushtë me greket, do me thonë kohen, me atë organizatën për shlirimin e Greqisë dhe pavarësinë e saj, Filiqi Epteria, pra kemi pas një bashkëpunim të eterisëve grek me Ali Pasha e Pelenën, kunder armiku të përbashkë që ka qenë perandoria Osmane. Po, thash, në fund shekullit 19 dhe në fillim shekullit 20, ky bashkëpunim bjen, pikrisht për shkak se shtetet ballkanike i shpërfaqin që ato aspiratat e tyre territoriale, aspiratat e tyre pushtuese, karshi tokave shqiptare. Kështu që unë nuk kam informacione se ka pas ndaj bashkëpunim. Ky veprimtar vdiq në Gjakov pas shumë peripetive në për të cilat kishte kaluar. Kapet në pabesi, sulmohet, kapet në pabesi nga Vesel Pasha. Dhe në gjykimin që i bëhet, në atë stenogramin e gjykimit thot, për hir të rrezikshmëris, i cili ka qenë në mesin e më i keqin ndërshumë të këqi, tash merrem me mend se ç'është thuhet, më i keqin ndërshumë të këqi, Sulejman Vogshit i shqiptohet dënimi me vdekje. 1885. Por, ndryshojnë rrethonat. 1886, ndryshimet me Bulgarinë, lufta me Bulgarinë, bashkimin i pjesët e Bulgarisë, sultani e veçon, e fut mendje në përdorim. Nuk ishte në gjendje edhe me një luft tjetër me shqiptarët. Dhe tash, dëshiron ujë ku të bëhat qenjë për shqiptarët. Kinë se i donë shqiptarët, sultani vendosë amnestinë e përgjithshme. Në mesin e amnestisë e përgjithshme, është edhe vetë Sulejman Ag Vogshi, i cili, për fatin kur amnestohet, në njërën më të pabesushme, ekzekutohet, dërtet kapet nga sultani, lirohet pas vdekjes, pas helmimit të djalit, për shkak të asaj mërzis dhe dhimshurisë madhe, sepse nostalgjia në kohën e plisnisë është jashtëzakonisht e madhe, sidomos për familje, edhe kur din që fëmija e vladi ka shku për veprime tuat, ajo është edhe me rënd nuk mundi për t'i përballuar. Vdiq, t'i lan një bagazh të krenarisë, një mburje krenare jo për familjen, se më spakti Sulejman Vogshi është i familjes ku jemi. Pas vdekjes, u ndërua me mirënjohje e çmimin nga njerëz të rëndësishëm, por Sulejman Vogshit i u dha titulli edhe heroi popullit. Ndoshta ka vlerën më të madhe një dekorim që vjen nga një prefekti i qytetit të Bronzit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, i cili në përmes të aty në kanale, ka kara në biografinë dhe në historinë e Sulejman Vogshit, në arsytimin e tina thot, nuk munda që ta duroj veten, pa i shprejë një mirë njofje këti burrit të cilit asë që e njof, asë që e di, por për e shof. Kush ishte Sulejman Vogshi, mund të përfundojmë me një thanje shumë të vogël. Për jetën e tina, për e se filonë, kundështimin ndaj perandorisë Osmane, dhe deri në vdekjen e tina, Sulejman Ag Vogshi është burgos, është arrestue, pe disave thuhet 15, kurse pe disa të tjerëve thuhet 20 herë. Njëni ndër personalitetet që në çdo dytin ose çdo tretën vit, ku i merret në përgjithësi jeta e tina, ose është arrestue, ose është burgos. Dhe,
e krejt ajo që ka flitet për Suleiman Vukshin, duhet falimindrohet pasardhësit e tina, të cilët për asnjë moment, prej momentit të daljes në skenë të kësaj familje, e se të mos pas vdekjes së Suleiman Vukshit, e deri te lufta fundit, nuk kanë gjarje të madhe në mesin e popullit shqiptar që nuk e gjenë këtë familje të involvuar. Ajo që është me rëndësi me e ditë për veprimtarinë e Suleiman Vukshit është se bëhet fjalë për një thjesht për një veprimtar, për një luftëtar, për një organizator, për një personalitet të përmosave të mëdha. Të tillë e a kishin një farë mënyre akceptu dhe perceptu edhe opinioni i brendshëm, pra gjithë shqiptarët, me respekt, do me thonë, e përmend një emnin e ti, sepse ishte një luftetar që të thash për gjysmë shekullit që ndrojnë në ballë të ushtrisë, në kryet në ballë të betejave të mëdhaja kundër ushtrisë osmane, thash me ushtri shumë herë më të vogël për ballë ushtrive, shumë herë më të mëdhaja dhe më të armatosura. Vare i ti gjendet në Gjakov dhe la shumë pasardhës pas vetës, kulla ku ka lindur vazhdon të jetë banuar nga kjo familje. Vindën parë vore që rëmë në Vukshit, i qëri jëmë pasardhës i ti, andi më burëm gjithë për si familjarë për ta, po dhe poplin burët për ta, që ka qenë si njëri presi i lidhjes prezenit që komandant. Dhe gjithmonë ka qenë i përgatitën për poplin e vetë. Po dhe pas arsat e vetë nuk e kanë kurit, kanë shku gjithë në rrugën e ti dhe mburën me te. Dhe Suleiman Vukshi kishte dy djemë edhe një vajzë. Djemë të kanë lënë pas arsat, e Ymerin, mane e kanë lënë i këtë Zenelin, ma e pasasta të të në prap vinë, vjen Aljak Vokshi, përndryshë gjyshi jam, vjen Bije Vokshi, është motra, motra Aljakës, edhe Bishiri, që jenë agje, e vinë rrethi tjetër. Suleiman që e trashigon një strënin për Suleiman Vokshi dhe trashigon emnin e Suleiman Vokshit parë, edhe e ka pasasta të vetë. Me Johane Myrë dhe me këta, edhe Hasani ka pasarësët të vetë me shpitimin e me lukin e me këta. E prej shpision, njën kretë ndonë, shpia ma dhe jemi na ku jetojim na, une me familjen ti. Pra, Suleiman Vukshi nuk ishte rëndësishëm nga se i takonte një familje të madhe, por veprat e ti ishin të mëdha. Kjo ishte dosja historike e Suleiman Vukshit. Deri në epizodin e ardhshëm,